Lutja e ditës së martë. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit, falënderimi e lavdërimi janë vetëm për Allahun. Falënderimet e lavdërimet më të shumta i takojnë vetëm atij. Me atë unë kërkoj mbrojtjen prej të keqes së vetes sime, prej të keqes së djallit, i cili më shton mua faj mbi faj. Me atë unë kërkoj të mbrohem prej çdo tirani të poshtër, prej çdo pushtetari mëkatar dhe prej çdo armiku shtypës. O Zoti im, më bëj mua prej ushtarëve të tu triumfues. Më bëj mua prej partisë tënde, sepse vetëm ata të partisë tënde janë të shpëtuar. Më bëj mua prej të afërmve të tu, sepse të afërmit e tu nuk do të jenë as të friksuar e as të hidhëruar. O Zoti im, më përmirëso mua në fen time, se ajo është pagabueshmëria e punës time. Më përmirëso mua në botën e ardhshme, ku do të jetë vendqëndrimi im. Bëj që të largohem sa më shumë prej fqinjësisë me të këqijt. Shtoje jetën për mua në çdo të mirë, dhe vdekjen bëje për mua që të sim nga çdo e keqe. O Zoti im, madhëroje e dhuro paqe e shpëtim për Muhamedin, vulën e profetëve, plotësimin e numrit të të dërguarve, si dhe mbi familjen e ti të mirë e të pastër, mbi shokot e ti të dalluar, dhe më dhuro në ditën e martë tri gjëra. Mos lër asnjë fajtimin pa e falur, mos lër asnjë vështirësi pa e larguar, dhe mos lër asnjë armik pa e sprapsur me emrin Allah, më të mirin e emrave. O Allahu, Zoti i tokës e i qiellit, të kërkoj sprapsjen e çdo gjëje të urryer, fillimi i së cilës është zemërimi yt. Të kërkoj afrimin e çdo të dashuri, fillimi i këtij afrimi është kënaqësia jote, dhe përfundoje këtë ditë për mua nga ana jote me falje fajesh, o zotërues i bamirësisë.